Qëllimi i kësaj marrëveshje është që të krijohet baza e nevojshme ligjore për të mundësuar fillimin e zbatimit të projekteve që përfshihen në kuadër të programit vjetor IPA 2022. Pasi kemi zhvilluar procedurat e nevojshme drejt në marrjen e autorizimit për nënshkrim, përfundimisht kemi nënshkruar marrëveshjen me 24 mars 2023 dhe tani kërkohet miratimi i projekt ligjit për ratifikimin e saj. Ratifikimi dhe hyrja në fuqi e kësaj marrëveshje mundëson Kosovës që të përfitojë 62.25 milion euro nga Bashkimi Evropian. Projektet që do të zbatohen nga kjo marrëveshje janë sikurse ajo për kthim dhe reintegrim të komuniteteve, për krahje për profesionet e lira në Kosovë, për krahje për mjedisin dhe energjinë e gjelbër, eficiencë të energjisë, ekonomi qarkore, menaxhimin mbeturinave, ujrat e zeza dhe zhvillimit gjithëpërfshirës socioekonomik. Fondet e IPA 2022 do të kombinohen edhe me fondet e bashkëfinansuara nga Kosova në vlerë prej 4.7 milion euro dhe disa financime nga partnerët e tjerë prej 24.88 milion euro. Pra, përmes hyrjes në fuqi të marrëveshjes, do të mundësohet zbatimi i projekteve të mësipërme që kanë gjithsej vlerën prej 91.83 milion euro. Kjo është e treta me radhë që nënshkruajmë si marrëveshje brenda 6 muajsh për fondet e IPA 3 për periudhën 2021-2027, pra nga shtatori i vitit të kaluar, kemi përfunduar bazën ligjore të pothuaj se gjysmës së fondeve IPA në nivel shtetëror, ndërkohë që jemi në rrugë mirë për të përfituar edhe shumë projekte të mëdha me të cilët kemi aplikuar në fondet rajonale. Andaj, juftoj të miratojmë këtë projekt që të vazhdojtë më tutje me procedurën e ratifikimit në kuvend. Ju faleminderit, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet.